Unë do të jem i panë shumë politikisht. Do të ofroj agendë dialogu aktiv në mes të përfaqësuesve të popullit pa dallime partijake. Do të përdor instrumentet këshillëdhënëse që të kemi dialog aktiv edhe me komunitetet jo shumicë. Tranzicioni presidencial nuk përvend ndryshim të sistemit, por është vetëm ndryshim personash të dedikuar që të ruajnë sistemin. Këtë sistem e kemi krijuar ne vetë, gjeneratat të tëra këtë kosovarëve, që luftuan fillimisht për liri, pastaj për pavarësi, dhe që do të qëndrojnë së bashku në betejën epike që na pret për t'ju bashkuar komunitetit të kombeve euroatlantike. Së dyti, do të luajë rol kushtetues në afirmimin e Kosovës në arenën ndërkombëtare, në rrafshin politik, diplomatik dhe atë social. Duhet të jemi të vetëdijshëm se tundimet e mëdha, ndryshimet tektonike, po përshkojnë kontinentin e Evropës dhe mbar botën. Kosova duhet të luajë rol aktiv në çështjet që ka përcjell masin tonë si shtet apo mundësit tona si popull. Vala e refugjatëve nga zonat e luftës, radikalizmi dhe terrorizmi bazuar në urrejtje dhe shkatrim, si dhe erat e përdhë që na vinë nga Libja, janë sfida që po testojnë çdo shtet, që po testojnë çdo aleancë.